Kur kanë kaluar 2 ditë nga zjarri që doqi rreth 30 apartamente në kompleksin e ndërtuar nga kompania Arlis Ndërtim në pronësitë e Armand Lilo, autoritetet ende nuk kanë përcaktuar me saktësi shkakun e rënjes së flakëve. Në hetimin e kësaj ngjarje janë duke kryer verifikime policia dhe prokuroria e Tiranës, shërbimi zjarfikës si dhe 2 inspektoratet, AI mbrojtjes së territorit dhe teknik industrial. Një grup pune i policisë dhe prokurorisë janë përqendruar për të përcaktuar përgjegjësitë penale të personave që me veprimet apo mos veprimet e tyre janë përgjegjës për situatën e krijuar. 4 të arrestuarit, administratori i kompleksit, menaxheri i marketit, inxhinieri i kompanisë Arlis dhe administratori i firmës që ka bërë punimet për fasadën e kompleksit, janë marrë në pyetje, por kanë mohuar akuzat e ngritura ndaj tyre. Sipas policisë, deri në këtë fazë të hetimeve, menaxherja e marketit Razie Sula është përgjegjëse që nuk kishte marrë masa për heqjen e mbeturinave, ndërsa administratori i kompleksit Agron Cara nuk ka kryer kontrollin e funksionalitetit të masave mbrojtëse për zjarrin. Për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë, akuzohen inxhinieri i kompanisë Arlis Enver Ademi dhe inxhinieri i firmës që ka kryer punimet e fasadës Altin Fortuna. Prokuroria ka vendosur në hetim edhe 4 persona të tjerë, 2 biznesmenet Armand Lilo dhe Shoqëri Boriçi, si dhe 2 punonjës të marketit. Materialet në ngarkim të tyre janë referuar në prokurori ku pritet të kalojnë në gjykatë për vlerësim të masës së sigurisë. Nga ana tjetër, Inspektorati Shtetror Teknik Industrial është duke kryer verifikime të cilësisë së punimeve të pallatit. Për këtë janë marrë mostra për tu analizuar dhe për të arritur një konkluzion final. Ndërsa Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit po verifikon ndërtimin e kompleksit nëse është kryer brenda lejes së miratuar apo ka patur te kalim të lejes. Nga flakët u dëmtuan 11 persona, punonjës së zjarfikës dhe banorë të pallatit. Në këtë operacion u angazhuan rreth 50 forca zjarfikëse, forcat e ushtrisë si dhe ato të Reneas. Gjithashtu për shkruarjen e flakëve u aktivizua edhe një helikopter Cougar i ushtrisë.